Me ndihmët për DJ-at e Kosovës, DJ-at ndërkombëtar, ke pas ndonjë bashkëpunim me ta më herët, ose a ke do me pas ndonjë bashkëpunim në vazhdim? Bro, qëre, qefe jam është me pos në bashkëpunim në DJ ndërkombëtar. E menimi për DJ-at e Kosovës, qëre, bro, ka DJ-at mirë në Kosovë. A bedin, edhe për një me kanë. A më nësh më na përmena një për ty në? Po, bro. Unë e kam shumë shumë, për shembull Dogs në PM-in, janë shumë nice guys, a bedin, edhe Nice guys. edhe e Fire. bojnë punën flok, a bedin, për një me e djegin ajën. Kam edhe tjerë DJ-a që i kam shumë shok edhe i respektoj shumë, po DJ-a u të ri, me qef, ju kësha thonë, punone, mos u merrni me fjalë edhe grani punës lo, se për ketë ka buk, për ketë ka punë, a bedin, se bro të na. Për sot i grash ka buk për të tanë. Po. Amo, ngom, bro, të na ekziston edhe një faktor që njerëz ose diso DJ-a mundohen, bro, edhe me të blloku, a bedin. E, që të deshna me dalë. Po, bro. A ka pas në herë ndaj DJ, do me thonë ndaj rapper ose diçka, ose ndaj menaxher, ndaj producent që ka dosh me t'i prish punë, do me thonë me jetën e muzikës, me projektet të tua ose diçka?